kreshjet e shiut që vijojnë intensive dhe shkarkimet nga hidrocentralet po zgjerojnë hartën e përmbytjeve në veri të vendit tonë. Shkodra po zhytet në nui dhe disa zona janë izoluar. Gazetari Bepin Kolvataj na informon me situatën. Bepin, të përshëndes, sa është sipërfaqja e përmbytur? Mirëmëngjes. Siç e tha dhe ju, në fakt, për shkak edhe të intensitetit të lartë të rreshjeve të rëna gjatë natës, ditën e sotme Shkodra është zgjuar me një sipërfaqe të rritur të përmbytjes. Flasim për 1000 hektar, të cilat ndollen nën ujë, ku kryesisht thuajse të gjitha janë në njësinë administrative të anës së Malit. Kjo është njësia që në këto orë në fakt ka edhe vështirësitë më të shumta. Fshati u bot po shkon drejt izolimit, pasi aktualisht rruga që lidh këtë fshat me pjesën tjetër të njësisë administrative dhe me Shkodrën është e kalueshme vetëm me mjete të larta, prandaj shtabi emergjencave në bashkinë e Shkodrës ka kërkuar që ditën e sotme në këtë rrugë të rikthehet ushtria së bashku me mjetet e saj të larta me qëllim që të bëhet i mundur transportimi banorëve për çdo nevojë që këta të fundit mund të kenë. Ky fshat ndërkohë vijon të jetë edhe pa energji elektrike, çka e bën më të vështirë situatën për banorët në këto kushte kur rreshjet e shiut vijojnë dhe parashikohet në fakt që edhe në ditët në vijim kemi kushtet pa qëndrueshme atmosferike. Ndërkohë në zonat e tjera thuajse në të gjitha njësitë administrative të zonës së nën Shkodrës që përfshin Dajçin dhe Velipojën, për ditën janë një pjesë e madhe e fshatrave pa energji elektrike për shkak të dëmtimeve të shkaktuara nga stuhi dhe rrjeti të amortizuar. Ujësjellësi Oblika 1 gjithashtu është nxjerr jashtë funksionit për shkak se nga prezenca ujë mund të dëmtohen pajisjet, prandaj në këtë zonë do të kryhet furnizim me ujë nga ana e bashkisë përmes pakove të ambalazhuara. Me tërësi në fakt situata parashikohet të jetë e vështirë edhe për orët në vijim, duke qenë se përveç rreshjeve, kombinimi edhe shkarkimeve nga hidrocentralet e kaskadës së Trimit ndikon që të zgjerohet sipërfaqja e përmbytur në këtë territor, duke bërë edhe më të vështirë gjendjen për banorët atje. Është kërkuar nga shtabi emergjencave civile që ditën e sotme të hartohet një plan pune me qëllim që ndaj këtyre banorëve të dërgohen ndihmat e para, kryesisht sa i përket ushqimit për gjën e gjallë, pasi ato paraqiten edhe më problematike, pasi përmbytja shkakton dëmtim të tyre. Ndërkohë, në tërësi në gjithë qarkun e Shkodrës kemi patur probleme në shumë fshatra edhe të zonave malore përsa i përket mungesës së energjisë elektrike. Ka vështirësi komunikimi me disa territore të thella malore, kryesisht në zonën e Dugaxhinit ka probleme në segmente të caktuara të rrugës pasi ka rrëshitje të gurëve dhe verave. Ndërkohë, sa i përket akseve nacionale, ato janë të hapura, firmat kontraktore janë porositur që të qëndrojnë në gatishmëri për shkak se ndryshe nga nën Shkodra, në territoret e Malësisë ka rreshje dëbore dhe prandaj është kërkuar që të ketë një gatishmëri të shtuar, duke qenë se nga intensiteti i rreshjeve të dëborës mund të shkaktohen edhe problematika për sa i përket çarkullimit në këto akse. Megjithëse deri në këtë moment fatmirësisht sa i përket rrugëve nacionale komunikimi kryhet pa probleme. Gjatë ditës së sotme pritet të ketë një tjetër mbledhje në fakt të shtabit të emergjencave për të koordinuar punën, por edhe për të përcaktuar natyrisht planin e veprimit në terren, duke qenë se flasim për ditë të tjera që do të vijnë rreshjet e shiut dhe që mund të ndikojnë qoftë për zgjeruar sipërfaqen e përmbytur, por qoftë edhe për të shtuar problematika, duke patur parasysh që kemi patur në disa bashki të qarkut dalje të përrenjve, siç është rasti i Malësisë së Madhe, ku sërish ka patur që prej ditës së djeshme dalje të përroi në zonën e Bogës, atje ku duhet thënë në fakt që në muajin nëntor të vitit kaluar humbën jetën babë dhe birë. Prandaj, duke qenë se është një porrua i rrezikshëm dhe që prek një segment rrugor që lidh pjesën e Malësisë së Madhe, pra zonën e Bogës me pjesën e thesit turistik, është kërkuar që në atë zonë të ketë një gatishmëri të shtuar dhe i gjithë qarkullimit të kryhet në një rrugë dytësore për të shmangur pasojat fatale që mund të sjellë vërshimi i përrojit në segmentin kryesor rrugor. Gjithashtu edhe në rrethin e Pukës, sa i përket zonave të caktuara ka patur problematika, por që nuk paraqitet situatë alarmante sa i përket komunikimit apo edhe vështirësive të tjera për banorët atje. Gjithsesi do të pritet për të parë se cilat do të jenë edhe vendimet që do të marrë shtabi emergjencave, sepse në bashkëpunim me kaskadën e Trimit, pra me grupin monitorues atje, vendoset edhe se i përket kuotave të shkarkimit dhe gjithë planit veprimit në terren.
Bepina, ke sill një panoram të gjerë të gjithë situatës. Ajo çfarë gjithashtu duam të dim është edhe nëse ke patur mundësi që të komunikosh edhe me banorët. Çfarë thon ata? Është shumë e vonshme kjo ndërhyrje nga ana e institucioneve? Mund të ishte parandaluar një situatë e tillë duke qenë se siç e kemi raportuar në mënyrë të vazhdueshme, kjo nuk është hera e parë që këto zona përmbyten. Në fakt, tashmë me banorët thuaj se jemi bërë si pjesë e grupeve të punës edhe të shtabit qytetarë që punojnë në terren dhe këta të fundit janë mësuar tashmë me përmbytjet, por fakt të keq duhet thënë, është një realitet që përsëritet disa herë në vit dhe situata sa vjen dhe bëhet më e vështirë edhe për vetë këta banorë, sepse janë dëmet e shumta që po ju shkaktohen në ekonomitë familjare, duke qenë se janë prodhimet bujqësore, blegtoria që goditen më shumti, pa folur më pas edhe për dëmet e shumta që shkaktohen në banesa. Janë situata që natyrisht mund të shmangen deri në një pikë, pasi flasim gjithmonë për investime të cilat vijojnë të mungojnë, sa i përket investimeve të mëdha në argjinatura, në kanalet kulluese apo investime të tjera që nevojiten për të shmangur fenomenin e përmbytjeve në tërësi. Dhe tashmë për këta banorë mbetet vetëm të përballen me këtë plan emergjenca, që ndodh sa herë vërshon uji drejt tokave të tyre bujqësore dhe drejt banesave, por asgjë më shumë pasi uji të rriqet. Pra është një ritual që përsëritet dhe vetë këta të fundit, madje disa herë kanë shprehur edhe në media që shteti të na thotë nëse duhet apo jo më të jetojmë në këto territore, sepse po bën realisht të pabanueshme dhe me të drejtë është një kërkesë e tyre që përsëritet përballë këtyre situatave që sa vijnë të bëhen më të rënda në një duhet patur parasysh në një territor siç janë këto njësi administrative ku bujqësia dhe blegtoria janë burimi vetëm i të ardhurave të tyre për shumë familje pra. Dhe natyrisht një përballje e tillë me përmbytje të vazhdueshme ka shkaktuar dëme të shumta. Pa folur më pas Katarina dhe për mungesë e dëmshpërblimeve, janë dëmshpërblime fatura financiare të mëdha që ende shteti shqiptar nuk i ka shlyer ndaj këtyre familjeve. Pra, nuk po flasim për këto përmbytje të fundit, por janë përmbytje edhe të viteve të mëparshme, të cilat janë një faturë që shkon në miliarda lekë dhe që natyrisht këta banorë ende mbeten me shpresën që qeveria shqiptare do të vendosë për t'i alokuar këto fonde, së paku për të zbutur gjitha ato dëme që ju është dashur të përballen me ato humbje të mëdha që kanë patur në aspektin ekonomik. Bepin, siç po na e shpjegoni, përveç dëmit ekonomik, duket sikur ka edhe një dëm psikologjik, ata janë bërë tashmë zotë vetvetes. Sigurisht, është një plagë sociale që është krijuar në këto territore, shumë familje vitet e fundit kanë zgjedhur të largohen, të paktën unë citova më herët njësinë administrative të anës së Malit, njësinë administrative të Dajçit apo të Përditës, ku realiteti disa viteve më parë fliste për shumë familje që jetojnë atje. Sot kanë mbetur shumë pak familje, madje në pjesën më të madhe të tyre janë vetëm të moshuar, që natyrisht në tilla situata edhe përballja me vërshimin e ujrave është një rrezik më shumë për ta, sepse të rinj kanë zgjedhur të largohen duke frekuentuar më shumë, po themi, rrugët e emigrimit, për shkak se jetesa në këto zona është bërë thuajse e papërballueshme. Dhe madje sot në këto njësi dhe flasim për aq numër të vogël familje që kanë mbetur sa realisht ndoshta në disa raste ekspertët kanë theksuar që zgjidhja edhe më e mirë mund të ishte zhvendosja nga ato fshatra tërësisht e tyre, sesa shteti të vazhdojë të përballet me këtë ritual të ndërhyrjes vetëm në fazën emergjente dhe më pas duke mos bërë asgjë.